Jemi kryer në Kapital, episodi më i freskët i ditës në përplasje midis presidentit dhe shumicës është kërkesa që ka bërë presidenti i Republikës, kërkesa që ka bërë ministres së drejtësisë për të dhënë dorëheqjen dhe lajmërimi për ta paditur atë penalisht. Të ndjekim presidentin e Republikës. Duke qenë se ministret i dëgjonoi, tashmë e ka humbur tërësisht besimin e presidentit të Republikës, të shprehur me dekret për emërimin e saj, do të mirëprisja. Brenda ditës së hënë, dorëheqjen e saj dhe përballjen me drejtsinë thjesht si një ish ministre, duke evituar kështu detyrimin apo edhe precedentin që presidenti i Republikës dhe kryetari i shtetit të padisë një ministre që ushtron këtë detyrë. Është përgjigjur flak për flak ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj në rjetet sociale në sjellim në Kapital. Të ndjekim. E përshëndes presidentin që pas disa shfaqjesh publike pa ekuilibër etik, ka zgjedhur të drejtohet SPAK me një kallëzim penal për mua. Një marrëzi e radhës, po të paktën në rrugë institucionale, madje drejt një institucioni të dal nga reforma që ai e lufton pa fre. Jam i gatshëm të përgjigjem ligjërisht, me të gjithë përgjegjësinë, po dhe me krenarinë që i përkas frontit të reformës në drejtësi, denigruesit botërisht të njohur të kësaj reforme jetike. Sa për dorëheqjen, zotëria ka në dorë vetëm të tijën dhe të askujt tjetër. Ky është episodi më i fundit në përplasjen midis presidentit dhe shumicës, këtë herë me emrin e ministres së drejtësisë Kulluri. Çfarë është ky episod dhe çfarë do edhe të shtojë diçka kur do të bëj një replikë me Çollakun duket? Nesër. Nuk kam rëndësi, më serova pjesën e përgjigjes opozitës, nuk dua të kthej më. Po besoj ishim ndeshëm gjithë ato që thamë. Ajo që vlen në këtë rast është që ky është nga të paktët hapa institucional në këtë përplasjen të debat. Domethënë, i dyti në fakt, një padi penale në SPAK e presidentit dhe ministres që ka shkelur rregullat protokollare, në aspektin e botimeve në fetoren zyrtare apo dhe publikimeve të akteve ligjore, apo dhe në ligjore, që në fakt vendimi KD-s nuk është dhe në akt ligjor, ligj, apo vendim qeverie, po është një vendimi një institucionit caktuar, kolegjal, po nuk ka rëndësi kjo, ajo rëndësi ka ku po shkon, po themi, kjo përplasje. Ne jemi fatkesisht një situatë që prej 7 vitesh po thuajse, ku janë shkallmuar po thuajse totalisht të gjithë principet dhe principet e kushtetuese, ligjore, të komunikimit, principet e komunikimit politik dhe publik, të fjalës. Sot jemi kthyer në një vend ku njerëzit janë përballë një kakofonie politike të pa precedent në 30 vjet. Nga pipamja ligjore, nga pipamja kushtetuese, nga pipamja e ligjit, nga pipamja edhe e traditës, mirë apo keq që ishte krijuar. Domethënë, unë vetë i pari, çdo ditë çohem konfuz se çfarë po ndodh në të vend. Nuk e kap më fillin e historisë. As ligjore, as politike, dhe këtu kanë dhënë kontribut të gjithë palët bashkë dhe pa dashje kemi zhytur dhe gjithë njëri tjetrin në një klim mosbesimi që kanë shumica absolute shqiptarëve ndaj politikës. Natyrisht nuk kemi ne të tre, por që kemi marrë vendim të ndaj. Politika në Itali, francezët. Të lutem. Por mos fol për Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë krejtësisht ata që ndjekin politikën sa të tronditur janë nga çfarë dëgjojnë nga Washingtoni. Ka një problem. Zyrat në Washington. Ato që un thash parë, që kjo situatë fluide ku kanë prisur të gjitha palët, sot është ajo që je presidentit të drejtë morale për të bërë këto lëvizje. Do me thënë, më pëlqen apo s'më pëlqen mua Ilir Meta, për historinë e tij politike, vendimet që ka marrë, për faljet që i bën, si po thuj se çdo njeriu që ka detuar në të vend, kjo nuk ka më pikë rëndësie. Rëndësi ka që këto që po bën presidenti, përfshirë edhe denoncimin ndaj zonës në fjalë, besoj se janë të drejta. Unë, ajo që parashikoj është që nëse kjo nuk merr një zgjidhje në një tryezë politike, se në fund fundit ta janë përfaqësuar. Këta ishte duke folur. Këta janë të sovran. Shikoj, duhet kemi parasysh një gjë. Sado i ulët të sovraniteti popullor i përfaqësuar sot politik, këta janë të detyruar të përfaqësojnë qytetarët. Por si nuk i përfaqësojnë në masë më të madhe, por o do shkojnë në një tryezë politike të gjenë një zgjidhje, presidenti, majoranca dhe opozita, dhe tu bie dakord me Çollakun që patjetër opozita, jo ajo që është parlament, po ajo që është aq sa është sot, në atë kapacitet që ka, nuk ka rëndësi, duhet ulën të gjenë një zgjidhje pa ndërkombëtarët. Së dyti, nëse kjo zgjidhje nuk do gjendet, zgjidhje pa ndërkombëtarët, sepse
Pse po ndërkombëtare? Sepse do t'rregojmë që nuk jemi ca karagjoza, që nuk kemi dot vesh për asgjë. Të lutem shumë, përgjegjësinë për këtë vend e kanë këta, nuk e kanë ndërkombëtarët. Pavarësisht kanë suverenitet i ulët që kemi nëse një vend i vogël, por kjo është turp që bëj këtë. Të gjitha palët bashkë. Por në këtë rast konkret presidentin unë e shoh pa faj. Dhe nëse kjo çështje nuk shkon drejt zgjidhjes në tavolinë, unë parashikoj që kjo punë do shkojë shumë keq. Sepse nëse ne na bie, nëse ne na bie, po themi demokracia e njohur liberale, do shkojmë drejt një ekuilibri të ri, do shkojmë drejt autokracisë. O do ta pranojmë autokracinë, ose do çojmë njerëzit kundër autokracisë. Unë me shumë pak banalitet do citoj Napoleon Bonapartin. Bonaparti ka një shprehje shumë të madhe. Nëse nuk e shmang dot përdhunimin, shijoje. Unë mendoj se shqiptarët nuk kanë pse ta shijojnë përdhunimin, sepse mund ta shmangin dhe do t'i gjejnë rrugët politike për ta shmangur. A me një opozitë të ndryshme, a me një opozitë të reformuar, a me një president më të fortë, unë nuk e di. Por që këtu të drejtoj njëri vetëm të gjitha pushtetet, dhe bashkë me një grup të vogël njerëzish dhe të gjithë të tjerat janë përjashtuar nga qeverisja në të vend, unë besoj se kjo punë nuk vete më. Pastaj, kush do e paguaj çmimin? A do e paguaj ai që ka 3 vjet, 7 vjet që tallet me opozitën, kryetari i opozitës? A do e paguaj ky që është pushteti i dytë apo i pari? Unë këtë nuk e di. Po këta njerëz duhet marrin përgjegjësi përfundimisht se e kanë bërë të vend çorap. Mentori dhe një opinion dhe për aksionin e për nismën e presidentit në lidhje me ministrin e drejtësisë, por një vijojmë edhe këtu ku që ta plotësoja sfidën për ndeshmërinë që balçoi dorashën e sfidës për ndeshmërinë intelektuale. Kur e kisha fjalën për rolin e opozitës, janë vërtet të gjitha ato që thot Krishniku, por e kisha fjalën për prioritizimin e kësaj çështje. Si duhet prioritizojë edhe kjo çështje, pra çështja e kapjes institucione nga ana e opozitës, siç po bën presidenti në këtë kohë dhe me instrumente legale. Njëjtë siç bëhet tryez për reformën zgjedhore, do duhej që opozita të kërkonte tryez edhe për kapjen institucione. Edhe presidenti ishte aty pra të dhe kur kulluri flet për zgjidhje me burime me forcat e brendshme, edhe kjo është domosdoshmëri. Se një shtet që janë antar i NATO-s dhe po pret që të çelë negociata, pra edhe ky është një moment që duhet mbajtur parasysh. Mirë po, kur shkojmë te pjesa tjetër për cilën foli kulluri për reagimin popullor. Fati i keq i opozitës, është lidhe me reagim popullor, është fakti që këto tema janë shumë të komplikuara për opinionin publik apo për popullsinë e gjerë. Në ndërkohë ka ndodhur tërmeti, që është gjithashtu një situatë duhet që ka krijuar edhe një stopitje, po themi, të rezistencës popullore, dhe ka edhe një moment tjetër që është konteksti ndërkombëtar. Kjo qeveri do duhet të pranuar që e ka pozita të fuqishme ndërkombëtare. E para për shkak të kontekstit gjeopolitik që lidhet me çeljen e negociatave, nevojën që shqiptarët bashkë me gjithë popullsitë e tjera të integrohen në Bashkimin Evropian një herësh, pra jo shqiptarët muslimanë të jenë të fundit pas popullsisë slave, për këtë arsye pritet kemi çeljen e negociata, për shkak të rolit gjeopolitik të Shqipërisë si lidhet me mbështetjen e koalicionit në Iran, apo tjera kështu në të kuptim apo të përshkak aftësive të Ramës se duhet me pranuar, do në pa si loj kompleksi që Rama ka luetur në pikpamit ndërkomtare, ka luetur shumë mirë. Për balë këti fuqizimi ndërkomtare, për cilë përfiton Rama, në një teren bosh të brëndshëm, është e kuptushme që kemi reagime edhe dëshpëruar si këto të presidentit, por që pavarësisht qëllime e ti, unë nuk bëj analizë qëllimesh, unë merem me atë çfarë ai kërkon. Ajo çfarë ai kërkon, balancimin e institucioneve, jo atë që thuhet institucionet përpara. Gjykata kushtetuese për shkak të kësaj shumice prap do jetë në kontrollin e PS-s. Nuk do jetë 100%, supozoj, sepse kështu është ajo dialektika e formimit të institucioneve, që ato kanë shumicën që vjen prej parlamenteve. Kjo është e shkruar në gjithë kushtetutat e botës. Kështu që kjo është konteksti i cili e bën më të vështirë zgjidhjen dhe asnjë fjalë për duelin me ministrin, nuk të vjen ndonjë opinion të unë jam totalisht kundër këtij, do pavarësisht emrave të përveçshëm, unë jam kundër një dialogu të till, ndoshta jam unë i stilit vjetër që presidenti me ministrin e drejtësisë konsumojnë publik do të dialogje të till. Unë jam totalisht kundër. Tre gjëra shkurt. Para se të kalojmë te qëndrimi i shumicës që na mungon në tryezë, po unë do ta sill. Tre gjëra shkurt. Mjafton të lexosh tekstin e përgjigjes të një ministre ka drejtuar presidentit
Mjafton të lexosh statusin e ministres së shtetit, zonjës Spiro Palli, drejtuar presidentit të Republikës, pavarësisht qoftë ky Ilir Meta, Sandër Furxhi, presidenti i Republikës, dhe kupton çfarë degradimi ka kjo Republikë nga pikpamja etike, morale, vlerash. E fundit gjë që mund të thotë ministri i drejtësisë është i referohet tyre standardeve etike dhe as nuk vlen më shumë koment, është i degradimi plot. Por lidhur me dy çështje të cilat doja ti prekja shkurt. Shikoni, pavarësisht se ne e mbështesim ham farë në qartë këtë qëndrim presidentit të Republikës. Por sjellja në raport me këto problematikat krizës, tendenca Ramës për të kapur çdo organ pavarë, institucion pavarë në vend, lidhja me krimin, etj. Ka patur, duhet ta pranojmë që ka patur dy regjistra dhe dy sjellje të ndryshme të presidentit, jo të Ilir Metës, presidentit në raport me qeverinë dhe të opozitës bashkuar në raport me qeverinë. Opozita dogji mandatet. Opozita u përball fizikisht. Opozita bojkotoi, refuzoi zgjedhjet. Ndërkohë që nga presidenti të gjitha këto aksione u kritikuan. Dhe është në të drejtën e tij ta bëjë këtë gjë. Pra, në rast se thoni pse opozita a i ngre apo nuk e ngre këtë betejë me Ramën, opozita nuk ka më asnjë lloj besimi dhe shpresë tek reflektimi apo reagimi i e kryeministrit Edi Rama. Me sa duket, ju a them pra një sekond, sepse është futur në Tryez. Në Tryez opozita nuk është futur se i beson Edi Ramës. Opozita është futur në Tryez për t'i dhënë një shans atyre që beson, dhe në këtë rast janë faktorë ndërkombëtar. Ka bërë Tryezën që është ulur, por opinioni është bërë mirë që është ulur, është bërë mirë që është ulur, i ka dhënë një mundësi zgjidhjes institucionale dhe me paqe të kësaj historie, i ka besuar garancisë ndërkombëtare jo Edi Ramës më. Në rast se Edi Rama, siç unë parashikoj, po ky është mendimi im personal, siç parashikoj, nuk do të lejohet të ketë një reformë zgjedhore konsensuale. Nuk do të lejohet të krijohet sipas standardeve gjykata kushtetuese. Nuk ka përqen zhgënjimi opozitës më, ka përqen zhgënjimi ndërkombëtarve në raport me Ramën, sepse garancitë Rama i ka dhënë atje, nuk ne ka dhënë ne, se për një arsye fare thjesht bazike, nuk e besojmë më. Presidenti është në drejtën e tij, po shkon drejt fundit durimit, dhe këtë po jo thoya që është një alarm kjo për presidentin, sepse tregon që edhe presidenti i Republikës, i cili ka kritikuar qendrimet më radikale të opozitës, duket po humbet durimin dhe duket po vjen presidenti në këtë qendrim, pra që të mos i besojmë më dhe të vë alarmin për një krim kushtetues shumë të rëndë. Tani ajo që vëre on fjalën e kolegut është që ka një ngarësh opozita, ka një jetuar në një univers paralel, kam përshtyrë me realitetin. Domethënë, që nga vjet se dëgjoj zonë Çollaku me mendje, e para punës zoti Palmer nuk ka tregur veshin. Zoti Palmer ka kërcënuar kryetarin opozitës. Lidhje ka kjo? Jo, jo, jemi çik tash të ndershëm me fakt. Nuk kërcënoi, nuk kërcënoi zyrtar. Kërcënuar, po kërcënuar edhe. Deklarata është fare e qartë. Edhe vetë kryetari opozitës, apo për të me. Mos bëjmë konspiracion. Telefon. Është fare e qartë. Edhe me gjut, edhe të tjerë. Është fare e qartë, më jo them se disa të ç'është. Mi mbar mirë, tash unë më them. Është një ton i qartë, dhe po e them, nuk ishte ëmbël ajo që tha Palmeri. Jo, më jo, tash ti themi, tash daloni protestën. Besoni në zgjidhjen ku do të përgjigjem kërkesës. Nuk ishte ëmbël me sheqer, ishte bio. Tani, çfarë? E shëndet. Ta marrë. Vjen këna për mesazhet amerikane, më beso që di çfarë është bio dhe di çfarë është hidhet. Ishte një mesazh i cili ishte patjetër i fortë. Legjislacioni amerikan për të ndaluar hyrjen e politikanëve nuk është diçka kështu nuance të hidhur me ta, më kështu. Ç'i ka kë? Ç'a? Po çfarë flasim? Vën gjysh dako kap duket problematik se di në një Zoti Basha nuk e ka përceu atë vjen që that ju, domethënë 29 qeshor. 29 qeshor mbi vizitën e tij. Se vizitat nëntor dhe dhjetor, po. Çfarë lidhje ka më shtatë? Më mirë tani ne mund ngrema lutimin tona, jemi një sfirë. Tani ta mbarojon të lutem. Se nisa diçka. Se ngacmove. Ajo që do të vjetë me ndërkombëtarët dhe sidomos me shtetet bashkuara, ishte një dënim i hapur, i ashpër, i vendimit të marrë për djegu mandatet dhe për bojkotuar zgjedhjet, që ishte i paprecedent. Për shkak se, kjo opozit ishte përgjese vetë për humbjen e 2017 kryesisht, jo për shkak të vjetës votave, në këtë e dimë gjithë. Tani këtu duhet bëjmë dakord që zoti Basha ka marrë përgjegjësitë veta teorike se ai në jetë të tij as ka marrë as ka për të marrë një përgjegjësi për humbin. Ai ka thënë vetë, unë isha përgjegjës për listat, përgjegjës për marrveshjen, edhe Edi Rama që gënjeu. Tani ulet prapë ta gënjej për 2, 3, 4, 5. Këtë punë kemi ne tash. Këtu çdo 6 muaj na gënjen Edi Rama. Në dyshim ja kemi marrë dorën. Nuk beson me Rama. Unë nuk jam marrë dorën. Unë nuk jam marrë dorën dot saj. Nuk bie dot dakord me këto gënjeshtra. Ky është qendrimi personal i demokratëve. Tani
Po jam çka do e gënjej prap. Do marr drejtorin në OSHE. Mos e. Ai po kërkon drejtorin policisë tani. Çfarë mund të? E kulluri. Ti do të kështu. Si do të kërkon çka po? Ishte ti në vend bashës. Çan ti do ti do kishe ti për gënjeshtrat e Ramës. Së mirë. Unë do isha ulur fare me Ramën atë mërvesh. Po kë do ulesh? Sa ai është kryetari? Ai është shefi i zotërisë në zyrë se fiton zgjedhjet. Kur 2017-ën? Po po, ja kam thënë qendër drejtor. Atë bashko partinë ecë përpara, bëj një listë, bëj program, një ecë pushtet. Edhe mi të gjitha, mos shko më të ata që janë opozitë sot në Amerikë. Ta themi troshtu, po shkoda ata që janë pushtet. I ka bërë që mos të hym tyre çështjeve se do të hym debate të tjera. Nuk kemi apo problem tjetër këtu. Ha, ne di për shumë. Bëjmë me iko më të gjerë. Po jo, më kam 3 vjet që flasun. Ka lidhje këtu me zorut të çështjes. I kam thënë gjitha, nuk kam çfarë tema. Tani problemi është këtu. Po fakti që i ke thënë, nuk do thotë se janë gjitha siç e thua ti, këtë po them. Jo, po edhe fakti. Që më mirë lëm tani këtë gjë dhe vazhdojmë te kjo e ditës. Raporti në të vërtetë është personal. Se shumë nuk mund ta konsumojmë këtu. Është personal raporti në të vërtetë, çështje konsiencë. Tani që sa më ndërpreve. Pra, këtu kemi këtë problem. Opozita nuk i ka çuduar në gjë Edi Ramës. Se çfarë do i bënte Edi Ramës me atë rrugë që zgjodhi? Asgjë. Vetëm e nxori pra ndërkombëtarëve djalë të mirë, njeriu më problematik politikës shqiptare ato 7 vjet të fundit. Cilën me 30 me ato që bëtma, domethënë, shiko. Po me 3 qeshorë më kështë, ishte dërsin spektakular 3 qeshorë më. Të kanë thënë që kanë filluar punë kryetarët e bashkisë për 8 muaj apo jo? Çfarë ishte? Ai di që i ka marrë PS-ja gjithë bashkisë. Çfarë do thotë? Jo, në qo se ju... Se ajo është opozita pëse kush me rogë në bashki? Edhe një. Jo, kush me rogë në bashki, a i që qeveri së vëndit. Ata që du në marrin rogë, ta garantoj që gjenë pundet e di Rama. Ata demokrati du në që janë me pëdëmveç për rogë. A ma s'ka blenë se kemi kryetarën e partijës që me rogë të Rama. I ke deputet gjusë. Mos i hy pak saj tani, se kemi kryetarën e partijës që me rogë të Rama. Me familjen e ti. Po lejta shi, mos të hymë saj punën. Baroja. Mos të hymë saj. Por e hymë saj. Po ja kam thonë aty, Po ti çka thon aty, po çan thon këtu, dashi, mos hym sa. Po ti mos u bëj avokati tash. Mos u bëj avokat. Demokrat. Po s'mund thua, s'mund thua një gjë që nuk është. Që nuk është, që nuk është. Shif kontratat e 30. Po le të kemi kontratat e qira, shif kontratat që ka i zotëria. Njerëz të afërt tim oligarkët që akuzon këtu dhe flasin bash. Për qendrimin e PD. Tani të lutem shumë, pra ti personal. Atë mbaj qendrimin e PD. Ajo shenjë korave që po jetojmë. Njerëzit do bëjnë biznes me të gjithë qeverinë. Jo, për to sorr, to janë sorrat që ka fjalën presidenti Meta. To janë sorrat që ka fjalën presidenti Meta. Në fakt tamam, ta zbërthej mesazhin. Dejn fond, po nuk doja shkoja drejtu. Pra, këtu, problemi është që PD-ja nuk është në kushtet që të bëjë shantazh kujt. Ndërkombëtarëve. As para një viti, 9 muajsh, as sot. PD-ja duhet bënte këtë gjë, të merrte përgjegjësitë e veta mbas 2016-s, mbas miratimit të reformës kushtetuese, edhe tek 7 ligjet që nuk e merrte dot sepse këtu ishte LSI-ja që çdoi të ta themi siç është bashkë me PD-ju. Ë? Por në themel, edhe të 7 ligjet e reformës drejtësi kishin vetëm dy kritika të opozitës. Një, rolin e drejtorisë pastrimit parave dhe i LDKP-n që kishte marrë majorancë. Pjesa tjetër, komisionet e ngritura të reformës të treja që citova, KLD, KED, KLG, janë të treja që kanë një balancë politike brenda dhe një korrektim të fundit. Nazarko ka drejt kur thotë që prapë të ketim shumicë, po themi njerëz që vinë nga e majta, votohen në një kuptim, por të tre kandidatë presidentit në gjykatë kushtetuese nuk janë të pakët. E treta, ne nuk gjykojmë dot konsensin e 6 të tjerëve për çështje konkrete. Kështu që radha e emërimeve që është prishur nga majoranca, tani është prishur nga presidenti, në fakt, ta themi tamam se edhe ai ka bërë lëvizjen e vet jo shumë. Në ato është bërë, po luajnë pak pistat gjithë palët, por burimin e tham dhe bijem dakord se si do sillet dhe si do sillet shumica në gjithë se thash na mungon në tryez, por qendrimi i shumicës është ky, ta ulën balla. Ka dhe politikan apo individ të cilët harrojnë që halli personal nuk mund të mbivendoset mbi aspiratën historike të shqiptarëve për integrim evropian. Mos harxhoni më kohë kot me transmetime pa fund histori idioteske grushte shteti e nuk ditë tilla si kjo. Pra ky qendrim paralajmëron që nuk ka tërheqje nga shumica dhe nuk ka tutje nga kërcënimi që bën nga kërcënimet apo nga paralajmërimet që bën presidenti i Republikës. Çollaku si mendon? Një replik për mos replik, se unë për parim nuk bëj replika për PD-n me demokratë në publik. I bëjmë në vende tjera bashkë. Edhe pse jemi miq, po edhe pse kemi vende ku i bëjmë. Në 30 qershor Partia Demokratike kishte mundësinë të bënte mund të prodhonte në rast se nuk do të kishte krijuar një tërheqje, një situatë të paprecedente, të pamundur për vendi. Por do të kishte një çmim shumë të madh njerëzor, thash, dhe
ju them eksperiencën time, jemi përballur me njerëz që nuk kishin lënë viktima në vend. Dhe tërheqja, edhe sepse miq të partnerët amerikanë e kërkuan, duke dhënë sigurinë se do të zgjidhet me gjykatë kushtetuese ai kontest, ishte besoj një veprim i mençur, edhe sepse sot mund disa, por unë nuk besoj që e besojnë realisht, e interpretojnë si u thyet u bë. Nuk u thye opozita. Opozita BD-ja shmangu një konflikt me viktimë. Dhe vazhdojmë të shumica. Ja, dështoj, për mua qendrimi është pikpamje. Qendrimi është pikpamje tash, të lutem. Nuk bëj replikë me ndërmjet për PD-n. Jo, mos ka lidhje. Shkem te seksioni im apo jo, ti apo. Jo, këtu jo. Po tash fakti, fakti nuk e bëj. Për sa i përket shumicës, qartësisht tregon arrogancë. Dhe un po ta thash edhe një herë, po them edhe një përshtypje time personale, nuk do doja që kjo të merrte ngjyrë politike, por shemja personale. Un besoj se kjo majorancë, Edi Rama, as reformë zgjedhore konsensuale me opozitën, e vërtet, vetme, nuk do të bëj, dhe as gjykatën kushtetuese nuk do ta lëj të ngrihet në parametrat një gjykatë kushtetuese të parë. Domethënë nuk do kemi në 15 mars. Sepse gjykata kushtetuese, pensionistja nuk e zgjidhet. Sepse gjykata kushtetuese, sepse gjykata kushtetuese është sot instanca e fundit që mund të zgjidhë në mënyrë të drejtë krizën politike në vend. Dhe kryeministri Rama nuk i intereson të zgjidhet kriza politike në vend në mënyrë të drejtë, sepse gjë e parë që do të bëhen ul zgjedhjet 30 qershorit. Gjëja dy që do të bëhen, do hetohen situata të tjera, të cilat nuk shkojnë në favor të kësaj majorancë. Kushtoj do më të vendi. Dhe kjo majorancë është e gatshme të shkojë pra me një gjykatë kushtetuese ose të shkatruar ose të kapur, dhe unë nuk besoj që do të mritë reforma zgjedhore. Ka edhe ka jep edhe drejt presidentit atë. Edhe ja, jep shumë drejt presidentit për këtë po them. Për formë rrugën e zgjedhur po them. Shiko, rruga e zgjedhur është një rrugë pa precedent, sepse situata këtu është pa precedent. Ka dhe një problem tjetër, Rama, po është tem tjetër këtë bëjmë. Pse nuk i duhet gjykata kushtetuese? Kjo është tem tjetër dhe ka lidhje pak me ato marrëdhënie ndërkombëtare. E bëjmë ka filluar të negociojë në mënyrë jo transparente marrëdhëniet dhe marrëveshjet e re me Greqinë. Ku ka informacionet janë se po premtohen disa avantazhe të cilat nuk besoj se kanë konsensus popullor dhe dënojnë dëmtojnë ka bërë PD-ja. Dhe dëmtojnë, jo, ka edhe më të rënda. Në mënyrë sekret. Më të rënda se ato që ka bërë PD-ja. Idi apo si di? Në rast se di dhe mbulon, nuk është konspiracion, është informacion. Është informacion. Në rast se provohet dhe mbajnë këtë që denozim që u bë sot, pra ka indikacione, ka indikacione, do të sjellim, do të sjellim sinkronin këtu. Ma lejoni ta them, mos më bllokoni ta them. Ka indikacione se Edi Rama ka filluar të angazhohet në mënyrë totalisht jo publike, shumë jo transparente, në një marrëveshje të re me Greqinë. Pra dhe projekt ka indikacione për Greqinë. Ja shikoj, mentor me Erdogan të për Turqisë. Se ju dini që ka implikime që lidhen me Turqinë. Apo e dish ato? Jo, po thotë vërtet tjetër fakt. Po s'ka lidhje me këtë. Më lejon të them. Jo, ka lidhje se. Më lejon të them. Ti po e thua ekskluzive. A është ekskluzive kjo që po thua këtu te ky emision? Por unë po e them këtu te ky emision tani. Pra ka indikacione se është angazhuar në mënyrë jo transparente në një marrëveshje të re. Ka indikacione se po bën tolerime të një natyre e cila prek jashtë zakonisht interesin kombëtar. Dhe ka indikacione dhe absolutisht në rast se këto indikacione provohen, gjykata kushtetuese i duhet ose e kapur ose që mos ekzistoj fare. Kjo do ishte arsyeja. Para lajmërove të mos gjykata kushtetuese. Jo, jo. Po edhe për mos gjykata kushtetuese. Ne sigurisht e mbajmë shënim këtë, mbajmë shënim. Sidomos gjykata kushtetuese. Ka provuar edhe mandatet e deputetëve të mëdha ndërkombëtare duhet kaloj gjykata kushtetuese me kontestimin që ka për presidentin. Dhe aty nuk i duhet një gjykatë kushtetuese pavarur sot. Po sepse ka këto frikra. Dhe sigurisht edhe sepse nuk do të zgjidht krizën politike në vend. Kjo është. Ju nuk janë optimistë do të hap rrugën as sekretet netës. Që sigurisht nuk mund kam këto informacione. Por më the diçka tjetër, më the që nuk ke shpresë se do të kryhet dhe do të kemi një rezultat të reformës zgjedhore. Nuk e di, shikon, qase pesimiste. Shikoni tonalitetin e pronë. Ore, lexoni tonin e Taulant Ballës. Nëse në një kohë që në datë 15 mars të dyja palët kanë thënë do ta zgjidhin. Ai do që ta politizojë debatin me presidentin, jo ta institucionalizojë. Është fati përfundimtar i që duhet zgjidhur. Ky është kushti i parë për hapjen e negociatave. Partia Demokratike, opozita, ja ka apo ja jep maksimalisht dhe sot ju deklaruam raporterit Parlamentit Evropian, është emergjencë, është interes i opozitës hapja negociatave,
po bëjmë atë që na është kërkuar, vetëm ajo që na është kërkuar në nën kushtet e Bundestagut, pjesëmarrjen këtë reform, duket që lexoni tavolinë mballën në të ftohtë, është në mënyrë të qartë, nuk kanë asnjë nuk kanë asnjë vullnet për të shkuar drejt një reforme zgjedhore konsensuale me garancitë që kërkon opozita. Se konsensusi pozitë-opozitë për zgjedhje kjo është, i hapësh opozitës garancitë për zgjedhje. Po si edhe garancitë për zgjedhje opozitës, çka konsensusi do për zgjedhje? Shikoj, do ai. Kjo është toni tavolinë mballën sot. Nuk ka pasur një garanci për zgjedhje. Domthon, Sali Berisha, Sali Berisha ka dhënë more. E vazhdojmë pas. Ti hapim garancitë që dha Sali Berisha në 2013-ën e Tiranës për zgjedhje? Kaç? Kaç minimumi? Mirë. Kthehemi pas pak në pjesën e tretë në Kapital. Pa vullnet politik nuk ka garanci.